Përshëndetje, takimi në Kafe te Gremi në fakt është kthyer ditët e fundit, kohët e fundit, që prej kohës së protestës, nisjes së protestës në Shqipëri, si një vend ku diskutohet, debatohet, argumentohet, por edhe ofrohen zgjidhje për situatën që po kalon vendi rreth protestës që ka më shumë se një muaj që ka mbledhur mijëra shqiptarë në protestë kundër qeverisë me kërkesën e parë dhe të vetmen kryesoren dorëheqjen e kryeministrit Rama, por sigurisht janë artikuluar dhe të tjera teza më pas, pra pas dorëheqjes së Ramës, sipas organizatorëve të protestës. Sigurisht gjatë gjithë këtij muaji ka patur zhvillime dhe herë më shumë e herë më pak, po të paktën qytetarët kanë qenë në sheshet e protestave, ndërkohë ditët e fundit është propozuar edhe organizimi i një kuvendi kombëtar, por përtej fasadës ose përtej asaj që shihet në protestë, sigurisht ka edhe reagim të institucioneve dhe të qeverisë, qoftë edhe duke presionuar personat dhe qytetarët që dalin në sheshin e protestës duke kërkuar dorëheqjen e Ramës. Do të flasim për këto çështje sonte, sigurisht për protestën me Redi Ramaj, avokat. Redi, faleminderit që je me neve. Faleminderit ju, kënaqësi. Bashkohesh në kafet e Gremit, besoj që do kemi kënaqësi të diskutojmë dhe të argumentojmë edhe ligjërisht atë që po ndodh. Patjetër, kënaqësi e veçantë. Migen Qiraxhi nga Qendresa Qytetare, mirëmbrëma. Faleminderit që jemi bashkë sot. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që je edhe për t'i dhënë një zë, edhe një opsion ose një dritë tjetër të asaj që organizohet nga shqiptarët, si pjesë ndoshta e organizimit, nuk po e them se jeni organizatori. Jo, kam përshtypjen që kjo është edhe magjia e këtij asaj që po ndodh, është që është qytetarët janë organizuar vetë, pra nuk mundet të shquash një organizator. Ka grupe koordinimi të sektorëve të ndryshëm, por që mendoj që arsyeja kryesore pse qytetarët kanë mbërritur në shesh është sepse e kuptojnë që s'janë të përdorur nga dikush që mundet të konsiderojë veten organizator. Faleminderit. Dritan Gremi, faleminderit që na bashkon shpesh për të folur në fakt për atë që po ndodh në sheshin e protestës. Faleminderit ty që na drejton. Edhe pasojat e të folurës nuk janë të pakta për ata që dalin me zë dhe me figurë për të reaguar. E ke fjalën për këtë të djeshmen me tendën. Po, për ato e kam fjalën. Po nuk jeni i vetmi besoj, por ajo që u pa tek juve është një shembull se si qeveria ose institucionet reagojnë nëse ti guxon dhe flet. Shiko, për të thënë gjithë qeveria, për të thënë gjitha institucionet është një fjalë e madhe. Shqipëria është një vend i çuditshëm, është një vend që ku bën biznes, të bësh biznes, duhet të jesh hero. Është një vend që mllefin ose thikat ti mund t'i marrësh aty ku nuk ta pret mendja le të themi, kështu që ti mund ta kesh nga çdo kush. Ë ti mund ta kesh nga dikush që të ka inat, për shembull, ka shkuar ka paguar një kafe, se unë jam kundër kafes, jam kundër ryshfetit. Diku tek ai që ka mundësi të të bjerë dhe vazhdon rrugën dhe të bie, kështu që por përtej të gjithave mua nuk është se më shqetëson, unë jam këtu akoma, dje isha në protestë, bëra edhe një story, thashë jam këtu. Po ju e keni patur këtë aktivitet edhe para protestës, nuk është se të Kemi pas probleme. Keni patur. Kemi patur probleme, shiko, kemi patur probleme. Nëse ti kundërvihesh, ose ti je pak rebel, ose ti nuk bindesh, le të themi, dhe nuk bindesh, nuk i bindesh sistemit. Dhe unë e kam këtë drejt sistemi, atëherë prek disa, le të themi, disa taste jo shumë të thjeshtë, që djegin, prek disa patate që janë vërtet të nxehta dhe pastaj dihet si marrin gjërat, le të themi, me inat, me njëra dhe me tjetër, me gjithë si thot Vasco Rossi, io sono ancora qua. Okej. Redi, si e ke parë këtë? Besoj që nuk është rasti vetëm rasti i Gremit që ka një reagim ose kundër reagim institucional. Të ndërpres vetëm për një gjë, Redi është komshi këtu, ka zyrën sipër, dhe një nga këto gjëra që neve na Jo, një nga ato probleme që na nxirrnin ishte ke bllokuar rrugën sepse këtu është një hyrje. Hyrjen e pallatit, po, ishte qesharake ishte pak nga institucionet. Jo, ka një situatë, ka një problem që Pyetja është a është ndier Redi i bllokuar? Jo, më pyetën dhe personalisht për këtë po. Problemi është që në Shqipëri kemi situatë që normalisht kur vjen dikush dhe investon, ndershëm, mundohet të punojë ndershëm, është nga të parët të cilët sulmohet. Dhe kjo është praktik prej vitesh tashmë që Po jo ndodh. demokratike. Është shkelje ligjore e plot, por që e kemi hasur gjithmonë me biznesin i cili mundohet të punojë drejt. Në këtë lagje, me qenë se ne jemi këtu të zonës dhe e kemi si Ja, tash do përditshmëri. thonë që e ka marrë Kastile. Jo. Të ftuar Jo, nga, sorry, kam. nga përditshmëria kemi prej vitesh e njohim dhe dim se si ka qenë lagja dhe si është transformuar fal disa investimeve. Dhe kjo është gjë e mirë sepse zonat caktuara të Tiranës dhe për shkak biznesit dhe për shumë faktorë tjerë kanë marrë një lloj zhvillimi i cili duhet duke punësuar njerëz, duke transformuar zonat, duke afruar investime serioze që krijojnë vende pune apo Kam japin vënë që të mundësi them të reja. faleminderit që na ndihmon në Patjetër, dhe përmirësim. komuniteti këtë desha këtu doja të dilja që institucionet këtu vendore ose të Tiranës e din shumë mirë këtë situatë për këtë lagje, për rrugën e Bogdanëve, e din shumë mirë se si është situata, e din shumë mirë se çfarë impakti ka pasur këtu dhe pikërisht këtu vinë sulmojnë. Pse vinë sulmojnë? Sepse janë këto mendime ndryshe, janë këto situata të kërkuarit të gjërave të bëra drejt, të bëra me ligj, kur në një kohë kontrasti ose problematika me institucionet është e kundërta. Këtu është ngritur një makineri, një filozofi e cila Në Shqipëri thua. Në Shqipëri, e cila nuk kërkon të jesh i ndershëm dhe të ecësh drejt dhe të kërkosh zbatimin e ligjit, por kërkon që kryesisht i servilosesh dikujt i cili është i fortë apo ka diçka në dorë. Dhe në këtë moment këtu pastaj fillon konflikti, kur s'ka servilosje, kur s'ka më vajtje mbas atij që është më i fortë, atëherë fillon përplasja. Përplasja. Migen, po, Të kishe ta, një gjë po, jo, do ta sqaroj, se të them edhe pak, le të themi kush ka qenë dhe mëkatet e mia, se unë një mëkat vogël e kam patur. Një pjesë e korridorit këtu, domethënë tenda që është vendosur ishte pa leje, është vendosur në ato para shumë vitesh, le të themi kur të gjithë vinin tenda, e vura dhe unë një tendë. Kush është problemi? Është në momentin që ato më thanë, unë e mora dhe e hoqa vullnetarisht. Jo, po këtu tend ka pas historikisht, po të futemi në atë. Pra çdo biznes që ka punu ka pas një lloj mbulimi se Megjithatë, ashtu shkon ajo. Çdo biznes në Shqipëri ka një ekstra diçka. Për hir të vërtetës, jo se dua të dal tek një gjë që i përket pjesës juridike. Ato ma thanë dhe unë e mora dhe e hoqa. Ku lindi problemi erdhi? Problemi lindi tek pjesa e restorantit. Tash pjesa e restorantit ka një zanafil të tillë. Një pjesë brenda, 70 e ca metra katror, kanë certifikat pronësie. Pjesa tjetër, trualli me vendim Këshillit të Ministrave mua më është dhënë, më ka dalë, le të themi, totali për ta paguar cilin e kam paguar, pra unë e kam paguar truallin, dhe mbi këtë truall unë kisha bërë një tendë. Okej, pa leje. Në rregull? Pra, por trualli Në truall timin, pra këtu mëkati është pak për gjysmë. Dhe kush është problemi? Problemi është që kjo tenda ka një 4 vite që funksionon. Dhe unë kam një 4 vite që paguaj taksa shtetit. Dhe handikapi kush është? Është që nëse këta mua për një vit nuk ma japin certifikatën e pronësisë truallit, jo për fajin tim se më pagova, por nuk ma japin valla. Unë si mundem ligjërisht shkoj dhe të kërkoj legalizimin e asaj strukture që është mbi truallin tim, sepse duhet dalë certifikata e pronësisë, unë bëj pastaj bëj kërkesën. Dhe këtu lindi konflikti i madh dhe i thash dhe atyre dhe një gjë tjetër. Ju jeni duke bërë edhe një dëm shumë të madh. Dhe kush është dëmi? Ju po çoni në fund, le të themi, një detyrë, një urdhër, sipas jush që mund të jetë i ligjshëm, por duhet kuptoni edhe pasojat. Pra në momentin që se shteti për këtë gjë duhet ti bën një veprim, duhet kuptosh se kush janë pasojat. Pra ke më shumë të mira apo më shumë të këqija. Dhe i thash, në këtë vendin këtu, çdo ditë ham bukë 100 veta. Pjesë e stafit, drekën. Dhe ti nëse i vë kazmën sot kësaj gjës, të 100 personat këtu nuk do ke ku të hanë drekën. 7 veta që punojnë aty, që punojnë, do jenë pa punë. Pra ti bën një veprim të ligjshëm, po bën ose krijon qi situata të tjera me pasoja shumë të rënda. Ndaj dhe shteti në këtë pikë duhet të mendojë të reflektojë dhe mua natyrshëm më vjen që kjo është një çështje inati, sepse këtu mbrapa për shembull kemi kullën e Eyes of Tirana. Aty janë 5 kate pa leje. 5. Okej? Ato 5 kate pa leje nuk u prishën. U legalizuan. A e dini sa është totali që kanë arritur të akumulojnë, e themi, ato 5 kate në metra katror, edhe me kostot që, edhe me vlerën e shitjes që ka ajo gjë këtu, shumë e madhe. Te liqeni thatë, është ndërtuar një hotel i madh. U ndërtua pa leje të ri. Dhe u legalizua. Dhe u legalizua. Pra. Do të thonë, këto janë probleme që neve na shqetësojnë dhe këto janë ato gjëra që neve na duken të padrejta, sepse duhet merremi me gjërat një herë më të padrejta. Dhe pastaj gradualisht shkojnë dhe më poshtë. Dhe ajo që nuk shkon tjetër është gjitha e polici brenda. A të thua ti këtu kishte ardhur një kërkuar nga FBI-a prej vitesh, kishte bërë një katër vrasje, kishte shitur 3 ton kokainë. Dhe dje Tirana kishte 1 milion probleme dhe pikërisht sollën policinë. Edhe këtu ishte policia e shtetit, shqiponjat, IMT, IKMT, ku di gjë unë çfarë drejt, ishin 20 veta, 30 veta. 30 veta i thash, ore, po e keni parasysh që ne ju paguajmë taksat edhe pagat e juaja për na për na bërë këtë lloj terrori, nuk është nevoja domethënë që të bëjmë këtë lloj terrori. Do e prishim e prishim. Dhe e fundit fare, unë nuk jam dakord as me terrorin ose me këtë mënyrën e prishjes në këtë, sepse të jep një shije shumë të keqe. A e di si do të thoja unë? Nëse një tendë është e paligjshme, nëse një strukturë është e paligjshme, bëj një dokument, drejtoju. Drejtoju atij që e ka bërë dhe i thua brenda një periudhe X kohore, ti duhet ta prishësh. Nëse nuk e prish, nëse nuk e prish, ti do kesh 5, 10, 15, 20, 50, 100 milion lek gjobë. Jo në atë terror, se të lë një shije shumë të keqe, domethënë. Ta dëgjojmë dhe mendimin e Migenit. Referohemi rastit, po besoj që nuk do jetë rasti i vetëm, po Ndjesë se u zgjata çik shumë, po doja ta bëja këtë. Po kur i referohemi rastit, nuk është se ka jashtë kontekstit, nuk është se jashtë kontekstit sa asaj që po ndodh me protestën. Kam përshtypjen që ne kemi mbetur në mënyrën e evolimit të përdorimit të ligjit, kemi mbetur tek ajo batuta e famshme. Kemi ligjin, po kemi edhe Maliqin. Edhe ligji në dorë të Maliqit të bie edhe lehtë, po të bie edhe fort. Mirëpo, kuptohet tani raportin me Maliqin përcakton se sa i fortë do jetë ligji dhe kam përshtypjen që edhe në raportin me atë që ishte nisja e protestës. Ishte sepse për një pjesë të qytetarëve ishte e kuptueshme që ishte përballje me Maliqin. Maliqi kishte të tërhiqte zvarrë, të merrte të ishte, domethënë të linte në dorë vulnerabël dhe kuptueshëm disa njerëz e kanë shumë të lehtë, pra ajo ato që u përmendën, që pavarësisht shkeljeve, një pjesë e mirë e shoqërisë në vendin tonë ka ja ka arritur të krijojë pasurira dhe ja ka arritur të krijojë një lloj arrogance shtypse për pjesën tjetër të shoqërisë. Pra kjo, ti mund të kjo është e papranueshme. Po pa, ti mund të ndërtosh, mund të zhvillosh, po ti nuk mund të ndërtosh dhe të zhvillosh duke shtypur pjesën tjetër të shoqërisë dhe këtë e bën nën asistencën e policisë së shtetit. Ndërkohë që për pjesën tjetër të pambrojtur, policia e shtetit të vjen me gjithë furinë edhe të merr përpara dhe të le dhe kuptimi i shtetit të së drejtës në çdo rast tani ne Jo, ne jemi një vend ku për shkak të emigracionit kemi filluar të kuptojmë shumë mbi jo vetëm mbi një shtet, po mbi shumë shtete, se si funksionon. Kam jetuar 25 vite unë andej. Dhe nuk ka asnjë vend demokratik që fazë të parën të tijin, Redi mund ta di më mirë, nuk ka negocimin. A nuk mundet që mbasi konstaton një vepër të mos ndryshe, këtu nuk është se po kap në flagrancë shkelje të ligjit apo po dëmton dikë tjetër. Që do të thotë, fazat e procedurat, edhe për të vendosur ligjin, siç ata e pretendojnë, do duhet të jetë në fazën e parë midis negocimit. Pra asaj që themi, që ke 10 ditë, ke 15 ditë, ligjore njerëzore. Do të bëj një pyetje, megjithëse jeni të dy se më pëlqeu shumë, më dha një asë shumë të mirë Migeni. Ky negocimi duhet përfshi vetëm kohëzgjatjen apo duhet të ketë edhe një farë le të themi ë si të thuash, jo masë paralajmëruese, por një farë mirëkuptimi ose analize e situatës, le të themi. Jo, e situatës atje, sepse subjektive çdo situatë. Si e mendon ti këtë? Shiko, mua më kujton një detaj shumë interesant. Unë kam mbërritur në Tiranë 2005-ën, kam filluar studimet dhe banoja tek Myslym Shyri. Ato ditë kur unë kam ardhur në Tiranë, kishte një lajm, po dhe unë e përjetova dhe vetë se pa shumë njerëz të mbledhur tek Shallvaret, që ishte një individ aty që ishte kryetari i bashkisë, pra Rama, që bënte fushatë për të hequr tendat e lokaleve të Shallvareve. Dhe them, ore si ka mundësi, domethënë ky individ që ka 20 vite në pushtet dhe 20 vite unë dëgjoj lajm, lajm për heqjen e tendave, domethënë ore as kaq nuk ka arritur do të bëj që të instalojë qoftë një praktikë normale, por dukshëm është një gjë në abuzivitet dhe përdoret për marketing momental. Tek pyetja, sigurisht që ne duhet ta trajtojmë shtetin si partner të shoqërisë. Dhe për fat të keq, qytetarët në këtë republikë, edhe për shkak të 45 viteve komunizëm, ne e kemi trajtuar shtetin si përballë nesh. Pra si në konflikt me shtetin, pra është dikush që aty do të të bëjë raprezalje, do të arrestojë, ti duhet të kesh frikë, duhet t'i fshihesh, nuk duhet t'i paguash taksën ose dhe kjo është trashëguar pra mbas 35 viteve demokraci. Pra situata duhet shteti nuk i ofrohet qytetarit si partner. Situata duhet vlerësuar, ndaj dhe në krye të institucioneve nuk duhet të ketë gomer, duhet të ketë njerëz me një arsye të madhe. Po, po, po patjetër. Po s'ka gjë. Unë e them, mos ka probleme, nuk do ta presim. Shiko, unë do të doja që është analfabetizëm funksional. Drejtuesit e institucioneve. Pra, do të jenë Po njerëz momentin të që përgjegjshëm shiko, me në momentin që dikush nuk e ka ndjeshmërinë njerëzore dhe jep urdhra të tillë, edhe nuk është i ndjeshëm përballë, le të themi, kësaj situate, këtij Nga ana realiteti. njerëzore, po. Shiko, edhe gomarin e shkret shkon dhe ofendon, domethënë shkon për te kjo gjëja. Po për ta mbaruar këtë, dikush, se dje kishte historia nga më ndryshme, në ç'a po ndodh, ç'a s'po ndodh, se shikoshin story këtej andej. Më tha, po ja tha se më tha ky mua që ku ke shkuar, ke shkuar në protesti? Ç'a ke bërë, ke bërë këtë ti, domethënë u trash ai shumë sa në moment caktuar i thash, e di që është puna, thash, i thash njërit. Ore thash, jo këtë të më bësh një mua, po ç'a të më bësh një mua? Ti mua fjalën e lirë nuk ma i dot nga goja, sepse e para njëherë ne kemi ikur 16 vjeç nga shtëpia dhe lirinë dhe prangat i kemi hequr me kohë. S'dyti, kemi jetuar shumë vite në vende që janë shumë të lira dhe ne nuk do rikthehemi më kurrë tek mundësia e jote, kështu që mua fjalën e lirë dhe dëshirën time për të protestuar, jo sot, po ndonjë protestuar për ke, po, e ke të absolutisht po, dhe ne jemi njerëz që ne protestojmë çdo kohë. Këto janë kohëra shumë të mira për të protestuar në vela, di pse? Se kur shef 50.000 veta aty merr dhe zemra, apo jo? Nuk kam protestuar, nuk kam qenë tek pulla. Nuk është se ma kanë ndjer shumë për këtë gjë dhe Redi e di dhe demokracia duhet nis nga kjo, duhet nis nga fjala e lirë që i duhet thënë njerëzve. Po, duke i referuar asaj që tha zoti Gremi, Redi mendon që vërtet e kanë vrarë frikën shqiptarët që dolën në sheshet e protestave. Unë kam bërë një shkrim në ditët e para, shqiptarët e vranë frikën dhe nuk ka kthim më pas dhe më rezulton që e kam pas të saktë analizën deri më tani, shpresoj që të funksionojë edhe më vonë. Po vërtet mendon që e kanë vrarë frikën dhe përtej kësaj frikës së vrarë, fakti që po tentohet të mblidhet një kuvend, unë mendoj që me masiviteti i qytetarëve në sheshin e protestës është i tillë për shkak se nuk ka patur kuvend proteste. Ndoshta është opinioni im i gabuar, unë do jep tëndin. E para herë protesta është gjëja më e mirë që i ka ndodhur Shqipërisë, besoj unë 36 vite. Është manifestim që dhe ajo që thoni ju, pra atë që është vrarë frika, po dhe shumë më tepër. Unë mendoj që shqiptarët nuk e durojnë, treguan me protestë që nuk e durojnë dot shtypjen, nuk e durojnë dot arrogancën. E kanë duruar, po kanë vuajtur, nëse mund ta themi kështu. Pra kanë duru, kanë sakrifiku, janë përpjek shumë që të ndryshojë gjëja. Pra sa kanë mundur, një pjesë e madhe e shqiptarëve, shumica kanë shkuar në emigracion, janë rikthy prapë. Dhe sot prapë në 2026 me 1 milion situata dhe probleme e shohim veten prapë të fundit në Europë shqiptare dhe pam veten prapë të vjedhur, të shtypur dhe u detyruan dhe një herë të rikthehen protestës masive. Dhe kjo është gjëja më e mirë, e ritheksoj, që mund t'i ndodhi qytetarisë shqiptare, demokracisë shqiptare. Pjesa pastaj tjetër se si Fakti që kërkohet një kuvend, ndoshta e nxjerr pak jashtë rregullave të lojës. Kjo, shiko, këtu futemi pastaj në një çështje tjetër politike se si do zhvillohet protesta ose si duhet që protestuesit ta mbajnë gjallë ose të mundohen ta kthejnë dhe në një kaos më të gjerë se sa vetëm protesta, sepse ajo është politike, s'mund ta themi për shembull si mund ta zhvillojmë politikisht, se manifestimi dalja në rrugë qoftë dhe dy persona, siç e tha Dritani, tregon që ti kërkon një të drejtë tënde, kërkon të vendosësh diçka, kërkon demokraci. Dhe këtë po bëjnë protestuesit. Tani si do zhvillohet dhe si mund të shkojë në një nivel tjetër me kuvend, me një forcë apo me një frymë intelektualesh, me disa ide të mira politike që të ndryshohet Shqipëria, me presion politik te këta politikanë që janë aktualisht që dikush të bëjë një hap mbrapa, të jepet mundësia nëpërmjet rrugëve apo institucioneve që të ketë ndryshim, duke ndryshuar disa ligje të rëndësishme që është hedhur si ide që prap do jetë diçka e mirë për shqiptarët. Të gjitha këto bashkë duhen parë. Më me kujdes, nuk duhet t'i jepet vetëm rrugës kjo zgjidhje, mendoj unë, duhet të jetë përtej vetëm protestës dhe atëherë do kemi një situatë që besoj kërkon dhe një kohë tranzitore, nuk bëhet sot për nesër, nuk bëhet sot për në shtator. Kërkon një kohë më të gjatë, kërkon që dalin dhe disa intelektualë në këndvështrimin tim. Që nuk po dalin dot, që nuk po dalin që të artikulojnë tezat e tyre se si e shohin Shqipërinë. Ti je dakord për këtë gjë, për shembull, një moment caktuar situata të caktuara kërkojnë që njerëz elita të dalin në krye të protestës, të marrin, jo t'i marrin në dorë, dhe mund, po që të kenë aftësinë dhe mundësinë t'i artikulojnë ose t'i kanalizojnë, t'i orientojnë problemet e njerëzve. Po. Sepse dhe kaotike nuk mund të jetë gjëja. Unë kam një analizë që hedh poshtë atë shkrimin tënd për vrasjen e frikës. Nëse po po e bëj, po e bëj pak kështu. Okej, je i mirëpritur dhe ndoshta për po, për jo, ju se thash që fillim të kësaj tryeze ne për parashtrojmë po, argumente. Po, po, sigurisht. Dhe sigurisht unë nuk kam domenin e së vërtetës, po thjesht kam një perspektivë tjetër të analizës. Unë mendoj që qytetarët shqiptar prej 90-ës mendoj që i kanë larë duart në raport me frikën. Dhe kam besuar gjithmonë që në Shqipëri ka pasur gjithmonë një masë kritike të mjaftueshme për të protestuar në raport me problemet që ndodhnin. Uh, dhe uh, nuk e kam llogaritur asnjëherë frikën, megjithëse kam menduar që partitë politike përgjithsisht janë referuar mungesës së mbështetjes së qytetarëve, duke pretenduar që kundërshtari i tyre politik ka ngjallur frikë. Pra, po të, jo, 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 vetëm të them diçka. Të them, të them unë një rast për shembull, ti nuk ke një sipërmarrës protestë. Jo, jo, ka disa sipërmarrës protestë. Kush janë? Unë të paktën i kam identifikuar disa. Sa? Po se nuk më takon ti ti po, po thjesht po e bëj kështu. Nga dhjetori ë dolën disa skandale, dolën AKSHI, dolën Balluku, u shtua kritika e, e mm -hmm. si, si thua aktorëve për të thënë u rritën çmimi i naftës, edhe u rrit shumë arsye. Aktorët thonë po mirë, më ç'është ky vend që nuk reagon asnjëherë, më si ka mundësi këtu nuk po ndodh asgjë. Ishin pa shpresë. Unë unë fillova, shiko, fillova të masja, fillova të masja se sa protesta kishte në vend, edhe për shkak të natyrës që isha interesuar, po, dhe më rezultonte nga dhjetori deri para protestës që ndodhi e madhe, në Shqipëri kishte një ditë po, një ditë jo protestë. Ku? Në Rrjol? Në po po, po e them kështu, po e them në grupe të vogla, në grupe gjysmë të mëdha. Njëherë Adriatiku, njëherë Sali Berisha, njëherë Pogradec për ca fotovoltaik, njëherë në Rrjoll, në Vlorë për për tubin e ujit, në në Librazhd, në fermerët në Lushnjë. Jo, jo, po e them, shiko, po e them edhe një herë. Po pa, të po them. Po them qytetarët të paorganizuar, një ditë po ose një ditë jo, në territore të ndryshme protestonin për gjëra të vogla. Që do të thotë, në një farë mënyre, edhe ajo biseda që bënim ne në kafe ose që bëjnë qytetarët në kafe, është një farë forme revolte, po e pa e pa artikuluar. Ajo që mungonte në vendin tonë ishte krijimi i mjedisit për një përbashkim politik. Pa askush nuk po shpikte dot uh, gjenialitetin ose kreativitetin politik që t'i mblidhte gjithë këto uh, përrenj. Dhe si ndodhi kjo? Ku kush kush i mblodhi këta? Kjo, kjo është kjo është ndodhi këta? Kjo është pyetja e bukur. Këta i mblodhën dy siguresa, që mendoj unë nga analiza ime tani. U mblodh për shkak të dy siguresave. Kjo është hamendje tani apo është janë fa, janë fakte që flasin? U krijua kushtet që njerëzit të përbashkoheshin në një vend të caktuar. Një ishte uh, slogani Rama në burg, Berisha në burg, që uh, le të themi përbashkonte ose poziciononte qytetarët kundër establishmentit politik. Dhe e dyta është që ata nuk u ndjen të përdorur. Pra nuk ishte asnjë parti politike, as shoqëri civile, as uh, një individ i caktuar dhe kjo, që të merrte përpara dhe, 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 dhe qytetarët e reflektuan që këtu si as i përdorur, po edhe kundër establishmentit politik. Okay. Dhe këto unë mendoj që ishin kushtet ideale për të krijuar një lumë që mbledh gjithë përrenjtë brenda po, brenda një. Po ka nevojë për një kuvend për ta Tani, kjo është pyetje tjetër. Unë nuk mendoj që jo, definitivisht. Unë mendoj që jo. Në këtë uh, shiko, ë uh, është e parakohshme tentativa për të instru, për të bërë një instrument politik për këtë uh, protestë. Unë mendoj që kjo protestë është aq e madhe sa të bëj vetëm një gjë është shumë e vogël. Mbarset mali dhe pjell vetëm një mi. Unë për shembull të të bëj një pyetje po. drejt për drejt, dje protesta çfarë prodhoi? Unë isha protestë dje. Protesta, dje, konkretisht dje. Në 31 ditë ka prodhuar ka prodhuar uh, shumë. Një nga ato është uh, është shkolla e reagimit qytetar. Njerëzit kanë instaluar po, një sjellje të re në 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 qytet. Dhe përveç opozitës dhe pozitës, ti ke sot edhe një instrument Po ça- Ja çdo e partitë e vjetra në Shqipëri. Ndjes, o Migen, po ça ça do thotë? Heqjen e një mandati të Partisë Socialiste. Migen, çfarë do thotë qytetar? Ajo ka ikur për arsye, ajo ka ikur për arsye të tjera. Po, po është është ngjarje politike ajo. Po mirë, në rregull, po se ka bërë protesta tash kur kur flasim për reagime. Për zyrat e hetimit të intensifikojnë procedurat le të themi të investigimit. Kur flasim për brenda këtij muaji janë sekuestruar 650 milionë euro. Nga kush? Nga SPAK-u. Po pse nga protesta? Nuk e po s'ka lidhje protesta, jo. Po mirë ta them. Po jo pra jo, nuk lidhet, nuk lidhet fare, jo. Po do bëjmë çik kështu tani, jo, më kupton? Jo, Okej. Po ta bëjmë të bëjmë çik të japim çik. Do të japim, jo, jo, se po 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 edhe për ju më është tash. Të marrin SPAK-u me goditje që ka bërë dosje kanë ardhur gatshme nga jashtë. Përkthyera, të kopsitura, të noterizuara, të apostiluara, këta vetëm kanë marrë i kanë ready do ta mirë, duhet ta di mirë këtë gjën. E dyta, Tham po jam një hoqe këto, prapë e dyta tha, pra për Miguel, e nuk varfërohet. E dyta tham, po, e dyta tham, po jo po koha shihet. Domethënë momentin që ti mua më thua hajde në shesh, unë do lë gjithë punët e mia, se kam kemi shumë punë. Unë ose do ose do t'i heq kohë vajzës time të vogël. Po për shembull, asaj do e heq. Ka thirrur. Ku? Vetja. Ku? Çfarë vend? Kush ka thënë që të dalësh? Mua më kanë thirrur, mua më kanë thirrur. Cila është arsyeja që të nxjerrësh në shesh? Tash mos ma bëj vjetër se e mora vesh, mos më bëj presion kur më bën pyetje tani. Unë e di, unë e di shumë mirë për çka kam për ka, për çka kam shkuar atje. Më ka kam evokuar të gjithë problematikat e mia, i kam përkthyer dhe në pan, i kam kthyer dhe në pankarta, por problemi ynë që jemi sipërmarrës, e di kush është, që ne jemi shumë koshient për çështjen e kohës. Ne e dimë që koha është jetë. Këtë e kuptojmë gjithë. Koha është jetë dhe ne nuk mund shkojmë të grim tallash kot, më fal, në kuptimin pak metaforik të gjës, po. po ne duam të konkretizojmë. Që do të thotë, problematikat e mia. Dhe mund ta bësh këtë. Po e kemi bërë, por nuk ka zë. Edhe e di çfarë më vjen keq për një gjë? Ka një energji, energji shumë të bukur, ka njerëz po, të mrekullueshëm. Po. Unë nuk arrij dot më të përtyp Katër sloganet që këto kanë, se po më vjen, më vjen, më vjen bota vërdalla. Po Rama burg, Berisha burg, Orion, o legen, ajo është deklaratë pozicionimi. Po çfarë do të thotë kjo mo burri dhe jo? Ore nuk e kam këtë hall. Unë kam hallin tjetër, unë kam një hall për shembull. Unë kam një hall. Pozicionimi që mban pozicion, nuk ka. Po jo, mo po shiko, kjo është vërtet të Mirë, se ata janë protestues. Është vërtet të konsumosh kohën kot. Tani pse them që ka nevojë për elita? Edhe pse është shumë i rëndësishëm faktori këtë si dalim kundër. Pse është pse është i rëndësishëm faktori kohë? Duhet të uh, evidentojmë problematikat e të gjithë target grupeve të njerëzve, nga pensionistët, tek mësuesit, tek policia e shtetit, uh, sipërmarrësit e kështu me radhë, uh, duke evidentuar pastaj problematika, duhet dalim me përgjigje me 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 me, me uh, propozime propozime konkrete që duhen bërë nga njerëz të urtë të zgjuar, në mënyrë që aq sa të mundim, po me këtë zë kaq të fortë, kjo s'mund të ndodhë. Ne duhet pa, po patjetër që duhet të ndodhë prej asaj. Do me thënë, prej asaj energjie mund të ndodhë. I kërkuar nga po, ose e, e thënë ndryshe, ti më the mua që ti më the mua 31 ditë nuk janë shumë. Ti më thua mua atë që kërkojnë. Shiko, unë jam njeri që punoj 18 orë në ditë, domethënë nuk jam i lodhur. Unë punoj, unë punoj, unë punoj lufta është me kohë, duke sikur 31 ditë të kishin Jo, Jo, ne jemi goxha të ndriçuar që dimë që kemi dhe një jetë biologjike që një ditë s'do jemi më. Po. Domethënë në kuptimin që ë kur shkojmë i dedikoj kohën time dikujt ose diçkaje, i kam bërë dhuratën më të mirë sepse e di shumë mirë që po jap veten time, po, po jap po. shpirtin tim, më kupton? Po. Ndaj dhe duke u rikthyer sërish tek tek gjëja. Unë jam për të ngritur zemrat e njerëzve, që do të thotë Atje në shesh, dje mund të kenë qenë 3000 veta, 4000 veta, 5000 veta, unë nuk e di sa kanë qenë dje. Pjesa më e madhe e Tiranës ka qenë në shtëpi, pjesa më e madhe e Shqipërisë ka qenë në shtëpi. Në qoftë se nuk evokohen problematikat e njerëzve, të sipërmarrësve, të pensionistëve, nuk do t'i ngresh kurrë zemrat e njerëzve dhe ato slogane janë bërë aq bajat, aq bajat, aq bajat, saqë për mendimin tim janë mërzitë njerëzit duke dëgjuar. Ky është problemi që kam unë. Dhe këtu nuk bashkohem unë me gjënë. Redi? Shiko, uh, normalisht kjo është një gjë, protesta i ka kap gjithë në befasi, nëse mund ta them. Po 31 ditë befasi tash i drejta haj. Jo, prit, flas, flasim. Do të jesh shumë i përgjumur. Jo, flasim të shërosh 36 vite në 31 ditë. Pikërisht, pra, është e pamundur. Po unë mendoj, për shembull, tash ne kemi frikë nga hapi para tani kush është problemi? Ja, ja ta. Se ndryshe dhe e pari shikoj unë pastaj them që kanë dalë aty për t'i heq kokën njërit që të shkojnë vetë. Shiko, ta shtjellojmë se ka shumë paqartësi perspektiva dhe të gjithë besoj kemi Okej, gjëra të që i kemi dëgjojmë, po, në mënyrë terta. të koncentruar. I kemi terta. Ne kemi diskutuar dhe me Migenin dhe me Dritanin, kemi diskutuar para protestës. Kemi pirë që- kafe pa Që ishte fund, po. situata e pashpresë. Pra çfarë do bëjmë në të ardhmen dhe askush nuk e parashikonte që do të çohej një grup i madh njerëzish dhe do protestonin shesh duke e tërhequr vëmendjen maksimalisht dhe të kryeministit. Kryeministri sot është shumë i trembur nga protesta. Po ne s'po i themi asgjë kryeministrit. Jo, Çfarë duhet ndryshojë ai? Pse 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 po proteston ky popull? Ta them si e shohun. E para herë Ai thotë jam me kryeministri, votë qytetare kushdo aty. kryeministër Jo, jo. qoftë, Ai thotë jam me votë. Unë them si Dritan. duhet, Redi po thotë ta sensibilizojmë, si sensibilizohet kryeministri? Ma thoj Redi si Ja, sensibilizon. shiko, ka një problem. Në momentin që një kryeministër qëndron 13 vite në pushtet, siç është kryeministri jon, kushdo qoftë. Po s'është pavarësisht argument ai, emrit. mo, burr. Ja, por për pra se du ta Është i rri diku. lodhur, thua ti, po. Jo, Ai jo thotë vetëm se jam i është i lodhur. lodhur, jo, nuk është çështje lodhje. Ai është bër, ai është Për bër, 31 ditë, thua, ai është ai ka bërë i 31 pagabushëm, jo është lodhur. Ai ishte i pagabushëm Ai deri ditë mendonte që ishte i pagabushëm. Po, sepse ke e besonte, jo, Albanian Five. se është çështje, ai e besonte vetë dhe njerëzit që kishte vërdallë mendonin të pagabushëm. Dhe protesta i solli një gjë tjetër, pra në përgjithësi mentaliteti i njerëzve që rrinë gjatë në pushtet, i liderëve, fillon dhe kthehet në mentalitet diktatorial. Dhe ai po më thotë tash, më thuaj ku kam gabuar, çfarë duhet ndryshoj. Po pra, po, prandaj pra sepse ka parë një situatë dhe një reagim shumë të madh dhe ka parë që janë nxjerr problematika të mira, të sakta në pa dhe shqiptarët janë në një nivel Ja, të keq. Këtu s'jemi Ja, ja, dakord. ja, Nuk ja, nuk ja, nuk i ja, kanë pra, nxjerr, nuk si i e kemi shoh. nxjerr problematikat. Ky është problemi. Po pra janë problematikat, kanë dalë, kanë shpërthyer. Nëse thuhet, Fakti që njerëzit shiko, kanë reaguar. kryeministri vazhdonte dhe ndërtonte masivisht dhe jepte Tani çdo zonë. me që Rama ishte jepi dorëheqjen, është problematik ret. Është Rama deklaratë Buk Berisha politike. Burg është problematike. Është deklaratë politike. Unë them që Është- rënja e euros është problematike, ta shpjegoj. Po, korrupsioni patjetër, është problematik, Patjetër, patjetër. Administrata rryshfeti ka është problematik. Ja, një Qytetarët sekond. Kanë identifikuar që këta përfaqësojnë Janë sistemin përgjegjësi. që nuk ka punuar për ta. Dhe do Se ka një problem. Dhe Kush do e mblidhet përfaqëson ku dhe do mblidhet administratën, kuvendi Dritan? tash, do Po, zgjedh një mos Ram, jepni do kaq zgjedh një shpesh Ram kuvendit tjetër, tani. Dhe kjo është- do heqim Ramën dhe Rama tjetër me pushtetin Jo, dhe pra, vazhdon jo, nuk jetën është i kjo zgjidhje, qetë pra, dhe nuk gjithë është kjo sistemin që zgjidhje. ka. Nuk është kjo zgjidhje. E pra, vetëm e një pra. gjë. Kush e Mos kemi simbolizon? rak, se unë e ngasmoj pak tani. Kush e mban administratën në fuqi sot? E mban kryeministri. E mban Rama. Po, Rama, Ti mendon për që mua e mban administrata Rama, e mban nuk Rama dhe modeli politik i sjelljes së gjithë politikanëve që kanë Po, përdorur deri në momentin- administratën për votë. deri në momentin- Shiko, ti ke këtë lloj administrate sepse Okej. kjo ka dy zgjidhje. O do jesh militant i njërës parti dhe ti të marrësh të kapësh një punë në shtet dhe si do e mbash punën në shtet, do e mbash duke goditur Duke çdo biznes, patronazhuar. çdo qytetar, çdo një duke patronazhuar dhe duke përpjekur Do të ti- fitosh maksimalisht po, sepse ti punën e ke të dhuruar, Do ti nuk do e ti ke të marrë. artikulojmë të gjitha këto ne? Ja pra, kjo kërkon kohë. Fryrjen maksimale të administratës shtetërore të Bashkisë Tiranës. Do bëjmë një analizë për shumë me ekspert sa njerëz i duhen. E pra, Mund ta e pra, bëjmë protestë, protesta, jo, protesta ka dy Se anë. ne duhet diskutojmë çfarë mund të bëjë një protestë. Dhe një Çfarë protestë bën nuk është një një konferencë akademike ku dikush del edhe flet për Dhe japin mendime më të zgjuara. Dhe jap, po, dhe sigurisht, ai është një ekstrakt, një me protestën njërë ti kupton që ke pal. Po. Pra deri më sot kryeministri mendonte që qeveriste dhe ishte i dashur për pjesën më të madhe të shoqërisë. Sot ke një pal. Pra sot edhe nëse kryeministri nuk rrëzohet, pa ke fjalin nuk rrëzohet, që do të thotë është dikush që po përpiqet ta rrëzojë. Që më përpara nuk ishte Po identifikuar. kush është qëllimi tash, që të rrëzojmë kryeministrin apo të ndryshojmë vendin më igen? Shiko, shiko. ë Se unë këtë nuk gjë ka dua ta asnjë- kuptoj. Nuk ka asnjë herezi të rrëzosh kryeministër sepse kjo është gjëja më normale që mund Po të do vi ndodhë dhe në patjetër do ikë ai, s'do rritë jetën aty, po nuk bëhet fjalë kjo. Tani qytetarët kanë identifikuar dy individ si bllokues të sistemit dhe njerëzit të cilët i kanë keq përfaqësuar dhe kanë vënë një barazim midis edhe atij që qeveris dhe atij që është kryetari i opozitës që shpreson dhe pretendon se do të qeverisë. Shumë dakord. Në këtë moment, unë kam përshtypjen që mesazhi është i qartë. Në protest dalin njerëzit kur nuk janë të përfaqësuar. Prandaj në çdo vend të Europës nuk është se i bën protestat një parti politike, se partia politike është e përfaqësuar, pa e ka zërin në parlament, ka instrumentat e tij të përfaqësimit. Dhe ti thua që Që do gjithë thotë- ato që janë aty janë njerëz që nuk votojnë. Janë njerëz që janë Që të votojnë, po janë të papërfaqësuar, që papërfaqësuar. interesat e tyre nuk përfaqësohen. Pra, kur ti thua komuniteti i biznesmenëve kanë 1 2 3 4 5 6 po. sipërmarrësve, kanë Ato- 1, 2, 3, ato mund të jenë edhe votues nuk po po DS, po përfaqësohen. S, po. Sigurisht, absolutisht, Patjetër, unë pa besoj që dallim. aty ka edhe. Votues të PS-s. Madje më duket zhvillim shumë shumë negativ kur shikoja dje për shembull disa episode kur ishin vënë një zotëri që mendonte se ishte mendonin se ishte patronazhist. Unë nuk e di, ajo mund edhe të jetë. Po kjo luftë dhe kjo betejë nuk fitohet. Dhe kjo është e kthyer, ti duhet ta fitosh këtë betejë kur e kthejnë patronazhistin në ndjekës të kësaj kauze. Jo për ta përzënë se ne jemi gjithë shqiptarë, ne s'do bëjmë vëllavrasje. Kush është patronazhist atje? Po Problemi është që si të krijojnë hapësirën demokratike të mundshme që edhe ai që është votues i Partisë Socialiste dhe ai që ka qenë i PD-së, edhe ai që i ka shërbyer në forma të ndryshme, të vijë dhe ta kuptojë që erdhi momenti që kjo nuk shkon kështu dhe anija mbytet për gjithë, jo vetëm për atë që është patronazhist apo jo. Në këtë kuptim, është mendoj që është e parakohshme shumë shkurt se do për të ndodhur këto që ju thoni, megjithëse unë edhe unë bie dakord që tani shumë gjëra duhet të artikulohen dhe duhet lindin. Unë jam i bindur për një gjë. Nuk po lindin. Unë jam unë jam i bindur për diçka, po ta lindin drejt se duhet kishin lind dy fëmijë deri tani, një një. Janë 35 vite Dritan, besoj që jo, janë 31. Ë, po. ë, ne sipërmarrësit kemi hapin shumë të shpejtë. Ne vrapojmë shumë. Nuk jam gjithë sipërmarrës. Kjo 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 ishte batuta imja, po dua të them diçka. Unë mendoj që në fund të fundit, në fund të fundit do vi një moment që ne në një tavolinë, ne, ata, kushdo që të jetë, do ulen për diskutuar, për të negociuar, për të ndryshuar dhe për të vendosur gjëra. Domethënë, ky moment që ti thua që është shumë i shpejtë për të ardhur, unë besoj që ose më mirë kjo formë kaotike të bërit protestë do kanalizohet, do orientohet drejt një tavoline me kërkesa të të po mirëfillta. Por, në fakt, si? kryeministri, kryeministri, këta po, njerëz që dalin në pse është kaotike? Sepse më jepin sepse jo, nuk është e qartë, se për shembull mua më përfaqëson vetëm në pak gjëra, jo në të gjithë problemet e mia. Domethënë, nëse një protestë nuk arrin dot të orientojë problemet e njerëzve, të ngre problemet e të zemrat e njerëzve me problemet që kanë, ajo protestë është kaotike. Ndaj dhe unë them që po ngritur zemrat e njerëzve. Po me çfarë, me çfarë me ulëri, me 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 ulërimat, me ulërimat. Unë unë të them, hajde të ngrenë gjithë padrejtësitë që i bëjnë këtyre njerëzve. Nuk i nxjerr nga shtëpia, nuk i heq nga kafet, nuk i merr nga diaspora këta njerëz, nëse nuk i prek gjëra të problematika caktuara. Kjo është bindja ime. Redi? Jo. Në fakt, a, kishte po. diçka për Edhe duhet artikuluar, i duhet vënë një emër tash. Për çfarë po dalin, për çfarë po luftojnë? Edhe atë qasjen që ka pas kryeministri. Pa, Shqipëria e re tash është Në fillim e, e mori si me, me, me qetësi, pastaj filloi bullizoi artistët, bullizoi njerëzit që shkonin në protestë. Më pas, gjatë ditëve të fundit ose gjatë po e them dy ditëve të fundit, ka deklaruar ose ka shkruar në rrjetet sociale, sigurisht është etiketuar, ka etiketuar Që është gati për të negociuar, po. Jo, ka etiketuar pjesëmarrësit në protestë duke i bërë profilin publik, le të bëjë profilin po, profilin e, e po. ministrave dhe njerëzve të tij, po. Kjo është çështje tjetër. Dhe çfarë shkruan, ndërsa korja e shpifur që ka bërë bashkë plot dështakë të zemëruar të Shqipërisë. Trullilloj personazhesh që japin mend që s'i kanë dhe shfryjnë dufe e mllefe për të cilat s'ua ka fajin askush veç vetes. Duhet parë e treguar pa asnjë ngurrim me sy. Shëmbëlltyra më e zezë e alternativave politike të këtyre 35 viteve. Pra, kryeministri sillet sikur nuk po ndodh asgjë dhe Është e turpshme për kryeministrin e një vendi që protestuesit ndaj çështjeve krejtësisht të drejta, hajde marrim t'i pyesim gjithë shqiptarët çfarë problematikash kanë këto që po themi ne, dhe nëse nuk i kanë, nëse kanë një administratë perfekte, nëse kanë ekonomi perfekte, nëse kanë paga të mira, normale më perfekte. Normale. Nëse kanë diçka, jemi vendi i fundit në Europë në çdo aspekt. Ja kam thënë çdo deputeti që kam pas përballë. Thotë kemi bërë këto se para se Berisha, ne jemi më mirë se Berisha, ne vazhdojmë jemi të fundit në Europë dhe kryeministri duhet t'i vijë turp për këtë. Jemi shteti më i korruptuar i Europës. Jemi shteti më i varfër i Europës. Pra po s'bëre diçka për ekonominë për çfarë rri kryeministri. Dhe të sulmosh protestuesit do të thotë se je diktator. Pra, dikush del dhe thotë një mendim, shpreh një pakënaqësi dhe ti direkt e etiketon i bën dhe biografinë më keq akoma, që thua ky është këtu, ky është atje, sikur gjithë njerëzit duhet të jenë të kulluar, ata që dalin protestë nuk duhet të kenë pas fare të të kaluara, nuk duhet të kenë pas asnjë cent në jetën e vet. Po gjysma e kabinetit është brenda. Patjetër, patjetër. Ti ke 1 milion probleme, korrupsioni, e vjedhje, zëvendëskryeministra etj. Tani këtu do vendosim një standard se këtu ngacmove për shembull Ta mbaroj Redi. Jo, jo, po se bëhet më e bukur kështu tash. Vazhdojmë. Pra. Do vendosim një standard për shembull tek ndershmëria intelektuale ose njerëzve, për shembull, qeveria e re ai që do vinë 4 vitet të propozohet një ligj Ju do thoni është shpejt, për mua nuk është shpejt, se kur ka forcë, kur ka njerëz në shesh, gjërat bëhen më kollaj. Bërtitet shumë ka forcë. I cili ë imponon ndershmërinë e një personi. Që zgjidhet në parlament po, ose dekriminalizimi. Shiko, vota për mua është gjëja më e mirë. Të jetë votë e lirë dhe e po, ndershme. në një provë bashkë me ndershmërinë, të dali aty publikisht. Shiko, shiko Dritan. Kemi ça ça vuajmë ne sot? Ne nuk e dim kë kemi deputet këtu të zonës. Ore, kemi... Ne nuk e dim se kë se si fiton zgjedhjet një parti X ç'rëndësi ka. Jo, po do ngelemi çik tek ndershmëria. Ne kemi njerëz në parlament për shembull që janë të akuzuar apo jo. Kemi kryetar bashkie që janë po në është ligji i dekriminalizimit që i pastron si precedenti ose më mirë rregulli i një sipërmarrësi dikush është suksesshëm, ai i cili nuk ose më mirë të gabosh një herë thotë një sipërmarrës i suksesshëm është në rregull, të gabosh dy herë nuk është në rregull. Dhe të gabosh dy herë dikush është që ne mos marrim shkas nga ajo që po ndodh tani në parlament me bashkinë e Tiranës, me bashkisë, okay, duke lënë ose duke kaluar si të mirëqenë, le të themi, ose si normale, që një deputet ose një parlamentar ose një kryetar bashkie të vazhdojë të rrijë në postin e vet në momentin që etiketohet për një diçka. Ku dua të dal me këtë? Unë mendoj që duhet të artikulohet dhe duhet të propozohet një projektligj i cili thotë shprehimisht, në momentin që ti o vlla i dashur, Ok, nominohesh për një gjë të caktuar, ti automatikisht shko dhe lë postin tënd deputetit, të ministrit, të kryetarit të bashkisë dhe kështu me radhë. Dhe me këtë unë e mbylla. Ka pa u po, është, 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 jam shumë dakord. Po, jo, jo vetëm një ligj. Më fal. Besoj duhen shumë ligje, duhet duhet forcojmë një lloj mentaliteti që Shqipëria duhet të udhëhiqet nga ligjet. Kjo është më plus, pra përveç jo, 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 kemi të mira, po jo vetëm që duhet të jenë zbatueshme, po këtu pra fillon problemi i madh. Sepse ata që duhet i zbatojnë nuk i zbatojnë. Po ata që duhet i zbatojnë, duhet i zbatojnë kundër vetes një herë sot. Dhe ky është defekti. Ata e kanë marrë pushtetin, ata e kanë marrë pushtetin që mos ta zbatojnë ligjin. Ai nuk e merr pushtetin që të zbatojë ligjin. Dhe dhe rotacioni dhe vota dhe vetëm një lloj ndershmërie politike na çon drejt një përmirësimit të sistemit. Ndryshe nuk e përmirësojmë dot sistemin. Sot me këta këtë që ka Edi Rama në në administratë dhe vet ministra, deputet dhe edhe partitë e tjera edhe Berisha para para 13 vitesh mirato ligje sa duash paket. Dhe unë prapë do të kontrast, prapë do kenë dhe unë prapë do të do të kontrastoj këtu. Edhe do të them, do do të bëj një pyetje, do të do të bëj disa pyetje. Dalin të marrin sistemin e drejtësisë që ti e njeh shumë mirë, je avokat. Përpara se të vinte Edi Rama, ë drejtësia ka qenë e korruptuar apo nuk ka qenë e korruptuar? Ka qenë e korruptuar dhe tash është më shumë e korruptuar. Po ka qenë e korruptuar. Patjetër. Okej, kush ma garanton mua që mbas kësaj ajo drejtësi nuk do jetë sërish e korruptuar? Një shoqëri që reagon një një që reagon si, po si, vetëm një po gjë shkurt mike. Se ne këta politikanë nuk dalin nga, nuk është se ne na vijnë edhe na importohen këto. Atëherë që të jem të që të jem ajo që po ndodh sot është që ti po formëson një sjellje shoqërore që ka një vetëdije politike dhe ka një ça i ndodhi një partnerit të të Erion Veliajt që i bërtisnin njerëzit në rrugë. Domethënë mua nuk më vjen mirë që njerëzit ndodhen në këtë situatë, por duhet patur parasysh që kos, kur je një njeri i korruptuar, ke edhe kosto sociale, nuk ke vetëm kosto ligjore. Atëherë, mirë, ta bëjmë pra, në pallat ti nuk duhet të jesh heroi kur kur vjedh. Kur vjedh. Duhet të jesh njeriu që të bëjnë me gisht dhe që të kesh vështirë të dalësh në qytet. Ai njeriu që punon duhet të jetë heroi, po pra, po, pra kjo është pjesa morale. Formësimi i një një shoqërie me vetëdije reagimi dhe politike është duke ndodhur sot. Shiko, vetëdija, dhe ky është procesi që unë mendoj është shumë i rëndësishëm. Vetëdija e një shoqërie është një është një vetëdija e një shoqërie është një stat shumë i lartë, le të themi, nëse ne mua më pëlqen shumë anarkia. Anarkia është bërë për njerëz të vetëdijshëm, me një vetëdije shumë të lartë. Kështu që në këtë pikë e kam ndarë mendjen që shteti i drejtës dhe ligjet për mua janë gjëja më e mirë. Po do ta bëj më konkrete gjën tek sistemi i drejtësisë, e ta bëj më shumë analitike, që të funksionojë një diçka dhe kjo që unë thashë më parë mos ndodhë më, duhen precedentë. Kush janë precedentët? Duhet që të kemi raste ose hipoteza ekstreme më duket. Jo, jo ekstreme, po duhet të kemi dënime dhe dënime dhe di për kë duhet nisin, për ata njerëz, edhe për ata njerëz që nuk reagojnë. Po janë pra në 6 vite ke 67 zyrtar të të dënuar nga SPAK-u. SPAK-u është vetëm 2% e dosjeve në Shqipëri. Ti e di që 98% e dosjeve i kanë prokuroritë e Tiranës e tretheve. Janë 200.000 dosje që nuk funksionojnë. Atëherë do flasim për këtë, do flasim për këtë gjë. Do do flasim për këtë gjë. Ka një gjë se do flasim për drejtësia se është 98% e dosjeve i kanë prokuroritë e rretheve të Tiranës. Me një fjali për kryeministrin. SPAK 2% ka. Protesta, protesta. Se ne mendojmë se SPAK është SPAK. Te pyetja Anduelës se se kryeministri ka humbur një gjë shumë të madhe nga protesta që ta rikthejmë prapë aty. Ka humbur pozitën ku ishte ai i cili sulmonte, jo, sulmonte dhe tallej me të tjerët, kryesisht me opozitën, është kthyer ai tani i sulmuar dhe i qeshur dhe i tallur nga protesta njësoj si të gjithë politikanët e tjerë. Pra ai nuk bën më diferencën. Ai nuk është më ndryshe, politikan ndryshe. Ai është një politikan njësoj si të gjithë të tjerët. Edhe ai e di shumë mirë që asgjë s'është më si përpara, gjërat kanë ndryshuar. Për ty një pyetje, si ke parë reagimin e Ramës gjatë gjithë kësaj kohe, prej më shumë se një muaj, shumë shkurt sepse besoj ju e ezauruat një pjesë të madhe, po në këndvështrimin tënd, për të marrë më pas dhe nga një opinion për sa i përket eurodeputetëve që folën në parlament, në protestë. Shiko, uh, Rama ka bërë një metodologji të çmontimit të protestës që tashmë është e njohur. Përpiqu gjithë kohës që t'i japësh protestës një fytyrë tjetër nga ajo që është. Dhe, uh, dhe të themi baza kryesore e protestës së sotme është që ajo nuk është marrë asnjë ditë me çka e etiketojnë, po është marrë gjatë gjithë kohës të tregojë se çfarë vlere dhe çfarë përfaqëson. Pra nëse nëse qytetarët kanë bërë një protestë 31 ditë paqësore, që është shumë afër vlerave europiane, nga ana tjetër kryeministri nuk i ka zënë vend kur ai thotë grek, iranian, nga ana tjetër protestuesit kanë treguar që ndërkohë që ai thotë u dëmtua turizmi, Në atë protestë gjen një entuziazëm të jashtëzakonshëm të turizmit dhe për herë të parë shqiptarët ndërkombëtarisht për turizmin ka një aset të madh që është flamingoja. Reklama më e mirë. Ore ka organizata të mëdha në botë që mundohen për të drejtat e njeriut që s'kan këtë çdo televizion, çdo televizion ka fol për protestën. Këtë fuqi kaq të madhe marketimi, ë. Dhe protesta e ka bërë. Ndërkohë që ai pretendon t'i thotë protestës që është po e pa pa kreativitet politik, pa ndonjë, domethënë çfarë ishin ato po, fundëria që ndërkohë që protesta i ka mahnitur të tërë nga aspekti i kreativitetit dhe le të themi le të themi i aftësisë po, po, për të sintetizuar në një meme të gjitha hallet e do ta do ta arrin diçka konkrete apo do me meme meme kjo është pyetja. Konkrete jo, është konkrete ti e Rama e ka konsideruar Thjesht ti nuk nuk je i përgatitur për t'i pranuar. Ai a ke ndjerë vetën ndonjëherë si dështak i të izoluar këta në protestë? Shiko, jo, absolutisht, absolutisht jo, edhe për vetë faktin se njeri, unë nuk jam njeri që bullizohem nga askush, kështu që mua nuk më prek, po një pyetje do të bëja unë. Unë rri shumë larg atij megafonit. Megafonit atje. Edhe unë. Që e menaxhon dikush. Ore të bëj një pyetje. Kush është menaxheri i megafonit? Se kam rënë, i kam rënë një ditë për qark nga kryeministria, po. Pas sa të gjatë aty me qeleshin e mjekër që thoshin ti po ti jo, ti po ti jo, shtyheshin kështu të futem unë. Kush janë ato më burr? Eh, Domethënë, e me çfarë të drejte ata bëjnë selektimin e gjës? Po. E di Migeni. Jo, më shiko. Se po me. Më fal, ë? Shumë, më fal. Shumë, shumë, në 31 ditë nuk kam arritur dot të dëgjoj asnjë fjalim sepse ka qenë jashtë edhe kam përshtypjen për 10 për vetëm për 10% të popullatës edhe unë dini mendim kam arrit ta dëgjojnë ata arrin ta dëgjojnë që do të thotë popullata që popullon protestën. Po të them një gjë, po algo nuk, nuk vjen për fjalë. Domethënë megafoni nuk ka kemi impakt, kemi një impakt tjetër që askush nuk e kupton. Ai që flet aty është i lidhur 24 orë me News 24 dhe me televizione të tjerë. A e kupton me impaktin mediatik që ka? Po, si në po, televizion, edhe ashtu në rrjetet sociale. Dhe ata e dinë këtë gjë. Po, dhe ky është algoritëm. Tani nuk tani që ta që ta Megafoni thotë Migeni s'ka ndikim tek, tek popullata. Pa popullata që e Po më lëre aty se 2000 veta janë aty, pa ato që i ndjekin në rrjetet sociale janë 200.000, 1 milion. Publik është i rëndësishëm. Komunikimi publik është i rëndësishëm dhe edhe un kam le të themi një lloj. kush janë ata? Një lloj brenge që mesatarja intelektuale të turmës nuk është duke u përfaqësuar mirë në mesataren e folësve. Po si i bëjnë, domethënë nga gjatësia, një burrë, një grua. Dhe shiko, te te për shembull, un un edhe i, i i i kuptoj ata, te çmimet kam qenë vetë në pozitën e administrimit të të le të themi të mikrofonit dhe është një është një uh, mund dhe një betejë e jashtëzakonshme sepse ka shumë njerëz që kanë halle prej shumë vitesh dhe më besoni mua në 2000, domethënë para 4 vitesh kur kemi bërë çmimin, më vinin njerëzit që më kërkonin megafonin me certifikata pronësie. Mhm, Vetëm se donin të flisnin. Bëhen bëheshin dhe agresivë dhe të dhunshëm nga nevoja për të folur. Si do ta kuptojmë kush e Dhe ne duhet të kuptojmë, jo, domethënë ne nuk mundet që të kërkojmë ekselencë në një turmë aq të madhe. Dhe ato dalin këtu, selektiv. Ka disa grupe koordinimi. Selektiv duhet të jemi jo, të dalin pak certifikata e pronësisë. Që shkon dhe përfaqëson, po jo, mos më ndash tash. E kam jo ngele. Ne kishim bërë çmimin e naftës dhe ai më vinte me certifikatën e pronësisë dhe shtesën që kishte bërë te pallati sepse ata atë kishte. Të dalin më dhe dy as në mëngë. Çmimi i naftës dhe certifikata e pronësisë janë dy gjëra shumë të drejta për të protestuar. Unë dua të them, këta njerëz që selektojnë Është e nevojshme për shembull që për certifikatën e pronësisë flasin 10 veta apo të flasin vetëm një që dëgjojnë gjithë. Për çmimin e naftës të dalin një që dëgjojnë gjithë. Më me çfarë kriteresh e bëjnë selektimin? Kush janë këta njerëz pastaj? Këtë A e di pse të them këtë gjë, në qoftë se është një gjë nëse ka kritere, po një kriter e kam e kam kuptuar që është uh, individët politik që përfaqësojnë parti politike të vjetra ose të reja janë mbajtur larg për të mos dhënë Pastaj, ë cilat kanë qenë shumë shumë nga organ, shumë nga pjesëtarët aty mendojnë që ajo nuk duhet, domethënë mikrofoni edhe mund të mos jetë të ishte shumë e nevojshëm, të mos të, të ulej fare. Sepse identifikon le të themi organizator. Po për të ndejtur, për të ndejtur te algoritmi, më beso një gjë. Unë jam dakord me Më beso një gjë. Më besoni një gjë. Çfarë do doja unë të ishte? Unë do doja aty të ishte Gen Z, të ishte uh, anëtar njerëz të Akademisë së Shkencave, njerëz që janë sipërmarrës të jashtëzakonshëm, njerëz që por duhet kuptuar njerëz që përfaq... turn njerëzit e shtyen. Njerëz që për... njerëz që ai që percepton në majë, është ai që shtyhet më mirë. Që shiko. Dhe tani kjo ka durim më shumë. Dhe kjo ndodhi do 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 ndal kemi çfarë bëjmë. Do them një batutë të fundit, do them një batutë të fundit dhe e mbylla. Dhe nuk është vetëm një batutë serioze kjo. Algoritmi. Në qoftë se një gjë që është, ka një gjë që unë njoh shumë mirë është algoritmi, është mënyra si funksionon truri, po, zemra i po. social medias. Po. Ka qenë suksesi i gjithë bizneseve të mia, e njoh prej 20 vitesh. Di në çdo jingle ti e njoh. Duhet të ishe afruar më shumë mikrofonit. Ë, uh, jo, dua të them një gjë tjetër. Ai mikrofoni aty ndryshe. është i lidhur me disa mekanizma, se algoritmi është një, e ke parasysh orën? Po. Zviceriane me shumë mekanizma që tek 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 njësoj është. Dhe një nga mekanizmat për shembull është televizioni. Një tjetër janë uh, live-et në rrjetet po, sociale. Po, po. Dhe ka një viralitet aq të madh sa që ty nuk ta pret mendja, kështu që ai mikrofoni aty, ndaj dhe ndala, të mora dhe pak kohë. Është shumë, shumë i rëndësishëm. Dhe ata njerëzit, prandaj dhe të pyeta, kush janë këta njerëz që vendosin kush do flas? Ato ndikojnë masa, ato ndikojnë rryma, ato bëjnë politika. Ai është algoritëm. Okej. 100%. Re, Redi, meqenëse Ta siguroj unë. ndikojnë masa Po, dhe kanë bie një lloj dakord. peshe në në algoritëm dhe në publik, ë patëm dhe eurodeputet që tejkaluan tejkaluan këtë nivelin e Jo vetëm eurodeputet, janë një seri zyrtarësh, jo, domethënë një delegacion prej 10 deri 15 zyrtarësh nga Bashkimi Evropian. Marrin megafonin dhe flasin, po, po. patëm zë nga Parlamenti Evropian, zëra nga Parlamenti Evropian që e, e, e thanë fjalën e tyre. Pa diskutim, jo vetëm e u tha pak nga Migeni që jo vetëm folësit, por dhe mënyra se si është trajtuar ndërkombëtarisht. Dhe çfarë ka çfarë perceptojnë të huajt tashmë për Shqipërinë, mendoj që është krejt pozitive, sepse kanë thënë që po dalin njerëzit po protestojnë, po reagojnë ndaj padrejtësive, po reagojnë për drejtat e tyre, po tregues demokracie se nuk e prisin nga Shqipëria këtë tregues. Të vinë të të marrin zonat ose pasurinë kombëtare ose zonat e mbrojtura dhe të mos të reagojë njeri, do ishte normale për Shqipërinë. Ta, mhm. tashmë u kthye në një gjë që panë që ka reagim të madh. Fakti që vetë deputetët e Parlamentit Evropian simboli. Dhe për turizmin na ndihmon shumë kjo gjë. Për turizmin. Tani eurodeputetët janë pjesë shumë e rëndësishme e e presionit të Brukselit mbi Shqipërinë mendoj. Sensibilizimin. Ata morën vendim. Patjetër. Kanë dhe rezolutën. Po. Rezolutë, po. Moratorium. Po. Pra patën shumë reagime. Po jo, vendimi ishte i unifikuar i Parlamentit Evropian, se ata kanë ardhur si ata kanë ardhur si përfaqësues, po. Të, të vetë jo si përfaqësues të parlamentit, jo, jo, po, si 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 eurodeputet. Si eurodeputet që me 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 angazhimin e tyre politik kontribuojnë edhe për këtë. Dhe ka mendimin e tyre dhe do ta shprehin në Parlamentin Evropian. Edhe institucional, po edhe individual. Pa diskutim dhe kjo duhet shikohet mendoj unë e para si mbështetje në mënyrë padiskutueshme, por dhe si forcë për t'u kthyer Po që si iranian mu. Patjetër, për t'u kthyer në në presion jo vetëm nga brenda të këtij pushteti, të kësaj klase, mos merremi me një emër, Por si presion dhe të Bashkimit Evropian, sepse interesi, po flisnim për biznese dhe për sipërmarrje, se është shumë e rëndësishme, do bëjmë një podcast vetëm për biznese ndonjë Ku ditë. duash, Po, Aty do na mbys. është Gjermania dhe shumë shtete që thonë investoni në bujqësi. Sa është investimi sot në bujqësi? Është zero. Pse se Europa ka interes, Shqipëria është një vend i cili prodhon, mund të prodhojë, do mbanin gjysmën e popullsisë të larguar, do ta mbanin vetëm nga bujqësia. Nuk ka interes. Kemi një problem Pse me interes ka të këto ndërtimi, të fondet e ndërtimi në BE-s, po. qendër, ka të ndërtimi në zona të shtrenjta dhe kjo ka qenë interesi i sepse aty ka korrupsion, aty ka para, nuk ka interes të biznesi ndershëm. Pra, Migen, mendon që reagimi ose përveç vendimmarrjes në Parlamentin Evropian, fakti që folën dhe në protest eurodeputet, e sheh edhe si një presion ndaj vetë qeverisë shqiptare këtë qëndrim? Tani qeveria shqiptare është treguar kështu Dhe miope, Ramës, po e domethënë them, ka mbyllur syt Sepse fare për të lexoi, kuptuar tha, që këtu nuk ka ke presion. adresuar email, nuk ke kërkuar një Jo, po e kupton shumë mirë, thjesht do ta nxjerrë ashtu sikur nuk ka. Brendi, unë besoj që brendi i ndërtuar në mënyrë fake i kryeministrit në arenën ndërkombëtare është PR, marketing është dëmtuar. që ka bërë. Edhe është dëmtuar jo në kuptimin që ne na intereson të dëmtohet brendi i kryeministrit, po është dëmtuar në kuptimin për të thënë që ky individ ka marr është si puna atij në familje që të ka shitur pronën pa e ditur babai. Edhe këtu ka pak Edhe sigurisht që unë mendoj që të gjithë këta partnerë nuk i qasen le të themi kontributit për të ndihmuar Shqipërinë në rule of law, në vendosjen e shtetit të së drejtës, se nuk po vinë thjesht për të mbështetur protestuesit se kanë një qeveri të mirë ose të keqe në opinionin e tyre. Po është e kuptueshme tashmë, ne kemi parë këto prona që po na shiteshin për investime që do ndryshonin jetën tonë, kanë lidhje me narkotrafikun ndërkombëtar të kokainës. Kjo është problemi. A e kupton ti që ore, është gjysmë të keqes të kesh zyrtar të korruptuar? Të kesh masë, domethënë kështu si jemi katandisur ne, se këtu një zyrtar i korruptuar shikon ca lekë dhe i merr, po këtu ne kemi të bëjmë me krim të organizuar. Pra edhe korrupsion, po edhe krim, që edhe të vjedh, po edhe të rran. Edhe të le aty të plagosur edhe të merr jetën. Dhe kjo është double pain, domethënë një dhimbje dyfish për ne. Dhe unë kam përshtypjen që kur shqetësohen partnerët ndërkombëtar, shqetësohen për rule of law, krimin e organizuar, që sigurisht një vend që do integrohet, e Nuk merr mund të problemet jetë dhe ja çon te pjesë, po, shtëpia, nuk mund të jetë në pjesë e te shtëpia e tyre, kështu që sigurisht që është një presion i shtuar. Një fjali e fundit, Jo, Dritan, për eurodeputetët e sheh si një sinjal pozitiv në faktin që ju bashkuan me zë dhe me figurë Shiko, kësaj proteste për ta mbyllur këtë gjë. Mo na bëj presion me mbyllje tani, na lër Presionin- ta çoj mendimin deri në Ka fund. koha. Podcast është ne kemi në dorë, edhe nuk mi, asgjë se edhe ne- Migenit pas tani ti bëjmë dhe një propozim, Them zgjate Okej, pak. do të bëj një propozim. Po me ta, që, me qenë se jemi, nuk ma prish punë koha, por kemi me tema të caktuara. prap ma hoqi atë Okej, pasionin brenda, Vrullin. ma vrau, ma vrau. Zoti Greti. Ë, jo, po thoja që ky podcast është i hapur sa herë duam të flasim. Të flasim. Sidomos tani që jemi në kohë dhe protestash. Për çfarë do lloj gjëje, jeni të hap, po jeni të lutur që jeni të mirëpritur. Tani për të ardhur te ndërkombëtarët, unë nuk kompleksohem shumë nga ndërkombëtarët, me thënë të drejtën, në kuptimin që mos më ndërprite kjo, më ka ardhur gjithmonë turp sa herë që kam qenë jashtë emigrant, që krizat më të mëdha politike shqiptare na vinin edhe i zgjidhin tjerët. Më kupton? Edhe batuta ime që i bëja gjithmonë njerëzve ishte mama dhe brekët tona nuk arrin dot veshin, më fal për shprehjen. Kështu që unë shpresoj shumë që edhe këtë herë ne t'ja arrim t'i bëjmë gjërat bashkë vet, pa ndihmën e tyre. Është turp që të shkojmë dhe të qajmë gjithmonë dyreve të botës, Po edhe një se ndihmë ne nuk na jemi bën keq. jemi të rritur. I mat thot njëjtën gjë për shembull, ama pastaj ato kanë mund të na japin lekë ne, domethënë, ndërkohë që unë them, o babi them, punët e shtëpisë tonë do t'i zgjidhim vetë. Po. Ti s'mund t'i shkosh komshiut i thuash kam të hall apo Jo, këtë kam ata të hall kanë një tjetër. standard. Kjo është ideja. Dhe ne Se ata nuk të presin dhe të ne shtëpia vetë me sot këtë standardin dhe ne tënd. sot jemi aq të maturuar, aq të rritur, aq të dalë jashtë, sa që i kemi të gjitha aftësitë që këto ndryshime, këtë vend ta bëjmë Jo, vetë. mendoj që kjo është më e mira. Okej. Uroj që Po, këtë ndodh me Sa Shqipërinë për e re. se dua të them të bëj edhe një batutë fundit. E kishim fjalën tek parat e pista, tek parat e drogës. Po. Ty e ka merakun, edhe të Dritani, gjitha tani merakun. Po jo, ma po ajo është jashtëzakonisht shumë e rrezikshme për jetën e fëmijëve, domethënë ku do rrisësh fëmijën, ti Dhe marrin që peng. me pankarta flitet shumë pak. Ne edhe aty duhet vendosim një standard, duhet i themi jo drogës, duhet ulni t'i themi edhe këtyre që ka disa shtete në botë. Një rajon e kemi shumë afër, është Kalabria, që bën 70 e ca miliard euro në vit vetëm nga kokaina, nga droga. Është porti më është një nga portet më të mëdha, është aty Gjatë, duket. Dhe është një nga rajonet më të varfra të Italisë. Ke shtete si Kolumbia, ku dëgjon gjitha me radhë, që nuk kanë bërë askush nga këta s'ka bërë hajër nga paratë e drogës. Që ne duhet ta themi vetes se okay. Sa për brandin, se duhet ta bëj një batutë për brandin, se mi keni brendi i Shqipërisë, se ato e kanë ndjekur me shumë kurrë. Brendi i Shqipërisë përmirësohet me protestën në 2009, në 2009 ne kemi qenë nga të parët ose të parët në absolut që kemi lançuar vendin Shqipërinë në turizm incoming. Pra unë kur kam ardhur këtu bëhesh vetëm outgoing. Dhe imazhin e këtij vendi, brandin e këtij vendi e njoh shumë mirë ato kohë. E di kush ka qenë problemi i Shqipërisë në ato kohë? Që të gjithë njerëzit që vinin mendonin se këtë vend, flas për 2010, 2011, 2012, sa rinin dridheshin se mendonin që do t'i vrisnin, do t'i fusnin kallashin në kokë, dikush njëherë më tha në Tiranë, unë mendoja se i takova me gomar, pra kishte një përqasje ja si shumë të keqe komunikuese të gjithë strukturave tona shtetërore drejt botës. Tani, Ramës këtë gjë duhet ta njohim, që në një farë pike, në një farë mënyre, këtë vend në një farë mënyre arriti që një brand të caktuar t'ja jap. Okej? Më thonë, kjo i duhet njohur absolutisht. Një brand fake, edhe tek brandi fake ka shumë për diskutuar. Për shembull, marrim Bangkokun, Tajlandën, të gjithë e imagjinojnë si një vend ku ndërkohë që ti shkon atje ti nuk merr dot frymë. Marrim New York, nuk është të gjithë brenda në një farë mënyre janë absolutisht fake, po ne duhet kujdesemi që vendi ynë të ketë brandin dhe dinjitetin e duhur vetë si shqiptar një herë, sepse na ndihmon me interesave tona, investimeve tona edhe dinjitetit ton si njerëz dhe lëvizjet e fundit që si lexoj unë mediatike që kanë bërë protesta i ka dhënë një shtys të papar. Ne nuk kemi patur kur, kur, kur një shtys kaq të madhe brendi ndërkombëtare në mediat më të mëdha të botës siç e kemi patur tani. Pra Shqipëria sot është up, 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 up. Pra nuk u ndalua turizmi, Redi. Një fjali të fundit? Do t'i shohim vitin që vjen, ti do shikosh sa turist do ketë ky vend. Po, është jo, për edhe bravo. Për mua demokracia është turizmi më i mirë, po kemi manifestime demokracie, do kemi shumë më tepër turistë. Okej. Një fjali të fundit apo je dakord me brandin që ka krijuar protesta? Absolutisht që po, do të thënë ne duhet të kemi maturim për të kuptuar që gjërat e mira ma, Për kuvendin si tham, po apo jo kuvendi? Na duhet një trajtim tjetër. Absolutisht, absolutisht që jo, nuk E të them të drejtën Migen, unë kam pirë një kafe me Anduelin një ditë dhe më tha, është Migeni tha që ka qenë diku dhe ai është i ka thonë jo kuvendi, thash Pa tjetër këtë djalin këtu duhet ta takojmë thash. Unë dola me një, e di kush ishte e çuditshme. Kemi qenë bashkë në studio. Unë uh, isha në se tani do ta zgjasim. Jo, Vetëm një minutë. E çuditshme ishte që uh, materiali mua nuk më duk problematik. Edhe isha në një grup shumë të madh njerëzish dhe aty njerëzit filluan të sillnin dhe CV-n. Po. Tallesh? Po, e di se Ngela, domethënë unë nuk po identifikoja dot kush ishin autorët, ndërkohë që njerëzit jam i sigurt që të tjerë nuk Po kujt ja çonin CV? Kujt ja çonin nuk e kuptoja kujt ja çonin. Kjo situatë gjithmonë. Si ka mundësi që edhe në këtë situatë më ka ardhur mua një mesazh, ë? Por nuk dua të jem, nuk dua të jem shumë se mendoj që gjithkush me atë që si sa mendon, mendon se po i bën mirë, nuk mendoj se e kanë bërë nga po ti mendon për ta shkatruar. Ti mendon që do ta kenë aftësinë ata për ta ndërtuar këtë kuvend, për ta orientuar drejt një kuvendi? Mundur. Unë mendoj që nuk është zgjidhje. Për aq kohë sa mendoj se. Kështu që e kundërshtojmë jemi bashkë, jemi Okej. Ti mendon që është zgjidhje? Është e pamundur edhe për mua. Antikushtetuese. Jo, patjetër, ajo nuk mund të vijë zgjidhje nga rruga. Është kështu jakobine. Pikërisht. Redi, falenderoj që ishe me ne sot në Kafe te Gremi. Faleminderit shumë Migen që folëm për protestën në këtë bisedë të hapur me argumente besoj ishte e shterues. Shumë faleminderit. Bashkë me Vitanin që sigurisht ngacmon edhe më shumë edhe të bëhet bëhet edhe më e bukur. Sugjerimi im është të rriteni kohën e Do ta shtojmë kohën kur jemi në transmetime live. Shumë faleminderit. Faleminderit.